të dashur qytetarë. Vëndi sot po përbalet me nga dalsim kritik të aktivitetit ekonomik, si pasoj e shpërthimit të pandemisë globale të koronavirusit. Kjo do të shkaktoj një frenim të rritis ekonomike dhe humbje serioze në mënyrë të veçan në sektorin e fasonve, turizmit, shërbimeve dhe biznesit vogël. Naturisht që prioritetit madhor është mbrojtja shëndetit të qytetarve dhe mbështetja me fondet e dëmëzdoshme për sektorin e shëndetsis si aktori kryesor në përbaljen me pandeminë por pasojat në ekonomi do tjenë objektivisht të pashmangshme, si që parlemëroj Fondi monetar të Komtarë, por dhe aktorët kryesorë të ekonomi son. Duhet bëjë gjithë shka për të rbaluar skenartë e ndryshëm të ecurisë të kësaj pandemije në ratë parë nga anda mjekësore, por është jetike të punohet gjithë do ditë edhe për përbalimin e skenarve të ndryshëm të pasueve serioze në ekonomin komtare dhe jetën e gjithë do familje shqiptare në veçanti të atyre më në nevojë.